Qa thua, Joni? Toni mo të shpëton, jo Labi, qa po bën, Joni? Që janë ngeci aty të shi. E kuptuan që e bën topin sa dera të dy bashkë. O Joni! E hoqe çunin qafe shkot, Joni. Labi ikë më të. Vazhdon që ndrimin Toni, jo Labi. Do të vrasi Miria, motre. Do të mbysi Miria, fare. Shpëton Labinoti. O Joni, qa bere moj? E hoqe çunin qafe shkot, ja hoqe risku në dora. Qa bere moj? Po tjere, për këtë tjetri, lyf fare ky. Ua, e mori pastaj na, tha ti, mbaje ti, mbaje, se, mbaje se e bëra unë sa dera, tha, kjo mi qesha ti lyfit. Ik, e hoqën çunin qafesh. Po do ta gjejnë ata, e di, unë jam i sigurt, ta gjejnë në një lloj mënyre. Se janë gjithë pastaj, janë gjithë produksionit kot. Kam fajin këta qyqet e natës. 3 vjet rresht, 4 vjet rresht, nuk mësuat një herë të flisni, nuk mësuat një herë të moderoni. 4 vjet rresht, Jonida. Jonida 4 vjet rresht, motre, e kupton çka ke bërë ti apo se kupton, motra? E kupton moj apo jo, ke hequr çunin, ke hequr riskun e ke hequr çunit. Ja ke hequr çunit riskun moj. Çunit ja ke hequr riskun atë dora. Beba ky mund të ketë qenë dhe mund të ishte edhe fitues ai, e hoqe ti kështu se kot pa lidhje se ja fute Roma për Toma, si ajo pret reagim. Qa po bën Joni, se hoqe qafe çunin kot, Joni, e hoqe çunin qafesh kot, as e kishe risk fare. Ha? Ai s'ka as lëkurë derr që të ketë këtë lloj risku. Qa po bën Joni? Ktheni çunin mbrapsht prap. Ktheni çunin mbrapsht prap se lat koqen e namit. Ja them me gjithë shpirt. Me gjithë shpirt ja them. Koqen e namit lat sot. Mbrëm. Jo sot, se sot kemi Bigun Shqipërisë. Mbrëm, lat koqen e namit. E nxor tjetrin fi, fishek në shtëpia. Ua, qa bet kështu janë ere. Më mi thënë na falë, se ish një ngatrim, dil Labi, e rriti Toni, se sa e lata ashtu si. Nëse gjeni, ajde, ajde, se me juve, ajde, është, gjeni rrugën, ktheni çunin prapë.